Biblioteka e Thimi Mitko në qytetin e Korçës së shpejti do të vijë në ambiente të reja me standarde bashkohore përmes një investimi që thuajse ka përfunduar, duke krijuar të parën bibliotekë të këtij lloji në Shqipëri. Biblioteka e re, e ndodhur në qendër të qytetit të Korçës, është konceptuar me dy salla të hapura leximi, si dhe me një sër ambientesh të tjera për konferenca, salla projektimi, ambiente për dëgjimin e muzikës, si dhe ambiente rekreative dhe çlodhëse. Biblioteka si një qendër intelektual e komunitetit do ju vijë së shpejti përdoruesve të saj në një godinë të re, këtu ku jemi edhe sot, të ndërtuar sipas standardeve ndërkombëtare të bibliotekave. Kjo bibliotekë është e konceptuar të jetë me dy salla leximi, dhe një pjesë e fondit të librave të bibliotekës do të vendoset në të dyja sallat e leximit, të cilat do të jenë ndarë sipas degëve të shkencave. Kemi dy salla projektesh, kemi një sallë për dëgjimin e muzikës, kemi një sallë për konferencat, sallën e periodikut dhe ambiente të tjera në të cilët lexuesit mund të vinë, ambiente më intime në të cilët lexuesit mund të vinë dhe të lexojnë librat. Gjithashtu kemi edhe verandën, e cila është konceptuar për të lexuar librat gjatë periudhës së verës apo për të çlodhur. Aktualisht është duke u punuar për inventarizimin dhe katalogimin e të gjithë fondit të librave sipas standardeve ndërkombëtare, ndërsa një proces mjaft i rëndësishëm është edhe automatizimi i të gjithë fondit të librave, çka do jap mundësi lexuesve që të kontrollojnë online nëse libri që kërkojnë gjendet apo jo në bibliotekë. Një tjetër risi janë edhe librat digjital, të cilët do të mund të shkarkohen online dhe të lexohen në kompjuter, tablet apo smartphone. Në këtë moment ne po punojmë me përpunimin e librit, me inventarizimin dhe me klasifikimin e tij. Sepse do të ketë një ndarje të re sipas standardeve të ISBD-s ndërkombëtare për librin, sepse librat do të jenë të vendosur me fond të hapur. Kjo do të thotë që përdoruesi do të vijë, do ta gjejë vetë librin, do ta marr, do ta çojë poshtë tek sporteli për të bërë check-in-in, check-out-in e librit e për ta marr librin në shtëpi për ta uazuar pra. Pas fazës së inventarizimit dhe klasifikimit të librit, do të kalojmë tek automatizimi i librit. Kjo do të thotë që çdo gjë, çdo shërbim në bibliotekë do të jetë në formë të automatizuar, pra nëpërmjet kompjuterit. Biblioteka do të ketë softin e saj, në të cilin do të bëj katalogimin apo uazimin e librit apo inventarizimin nëpërmjet çdo gjë nëpërmjet programit. Pra çdo gjë do të jetë e automatizuar në bibliotekë. Kjo do të thotë që lexuesi një libër në bibliotekë, për shembull, mund ta kërkojë nëpërmjet internetit në shtëpi, nëpërmjet opakut të bibliotekës, një libër ndodhet apo jo. Ndërkohë që leximi digjital është një mënyrë tjetër e cila do të ofrohet me investim nga Vodafone, në të cilën ne do të krijojmë bibliotekën online, në të cilin lexuesit e rinj kanë mundësi që nëpërmjet kodit dhe smartphone-it të shkarkojnë librat e tyre në telefon dhe t'i lexojnë nëpërmjet telefonit. Ndërtesa e re e bibliotekës Thimi Mitko është një nga projektet madhore të realizuara nga bashkia, me një koncept të ri të kulturës dhe vlerave të Korçës, të reflektuara tek kjo ndërtesë në zemër të qytetit.